Ky është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Në erë, nuk mban erë është pak e egzageruar, është një hiperbol. Po sigurisht. Se edhe ky emision fal protagonistëve të tij që sfilojnë mban shumë erë, të them të drejtën, Kolo. Pastaj ne kur flisnim për erë, ne nuk ishim, ishte metaforë. Pra gjeni fjallën që korrespondon me fjallën air. Wind dhe këtë duhet sërë gjithë njerëzit që janë keq kuptuar. Mas lezimit të librit Magjiologjia. Pak më parë, brënda librit ka një letër. Pusull. Një pusull. Ku ma gjede, sa bukur të kjo fjallë o blerin. Është ta mam gjë e dur. Fjalla dur për objektin e dur. Është një pusull brenda librit që na ka dhuruar botuesi ose ai që ka shkruar librin. Mm-hmm. Por që nuk do lexojmë në fund të emisionit, Chloe, siç e mësuar ti tek Big Brother, do të hapen ato zarte në fund të emisionit, do ta lexojmë kur mbarojmë librin. Para lajmeve. Pra kur të mbarojmë librin në fund të librit, që i bie mas 3 javësh. Do prisni pak, Do durosh. Po tani çfarë do lexojmë, Kolo? Tani do të lexojmë thënien e javës. Dhe un jam shumë i sigurt që Chloe tash do hakmerret. Po, kjo ishte një hakmarrje ëmbël. Pra, Chloe do të na bëj një presion siç tenton publiku të bëj produksionet të Big Brotherit, presion për shkakun për gjëra që i pëlqejnë ose jo. Po, edhe Chloe do përpiqet na detyroj ta lexojmë atë letër. Po kjo muzika më i përshtatet shumë. Chloe mos më bëj ta hata gëlltis letrën dhe mos e gjej më njëri çka kishte në letër. Dhe të prisni kur të shkojmë banjo për të dalë letra. Shiko, unë them e lëm për më vonë, se dhe 20 sekonda kemi. Jo, nuk kemi 20 sekonda, do flasim shkurtimisht për thënien e javës. Okej. Okay. Dhe asgjë nuk mundi këtë javë të mposhte. Domethënë, të mposhte atë mrekullin. Atë intervistën që ishte më shumë se sa një mrekulli. Pra ishte një gjë që të hapte sy. E rrallë. Të hapte porë të lëkurës. Ishte intervista e një zotërie të respektuar që nuk e di pse njerëzit e quajnë tigri. Ai nuk tani të lutem, tigri është tigri. Kemi Luan, kemi edhe tigër. Pra në një vend ku edhe donësht kemi vetëm qenë rrugë dhe të rrezkosur befas, po ndjejmë nevojën ta mbushim me kafshë egzotike. Po çon si ka. Zoti Ameta ka dhënë një intervistë të gjerë. Duam ta kujtojmë se çfarë ka qenë Zoti Ametaj në funksione të ndryshme, ministër i ekonomisë. Vetëm 10 vitet e fundit të CV-s. Mos e filloj që nga lindja, që lindi këtu. Ministër i ekonomisë të ndershme. Ka qenë ministër i rindërtimit, po them vetëm këto. Zëvendës kryeministër e të tjerë të tjerë. Pra ka qenë njeriu magjistar i kryeministrit. Po. Kudo që kryeministri mendonte dhe unë jam bindur që librin e magjisë ka lexuar i pari. Kudo që kryeministri mendonte që ka një gjë që nuk shkon, që thotë që gjërat shkonin mirë. Pra dhe ka gjë që nuk shkon, nëse shkojnë mirë gjërat, çonte një njeriu në vetë besuar për të bërë gjërat lëmsh, edhe për të ndrequr Shqipërinë. Dhe unë se sa i mirë ka qenë Tigri, e kam dëgjuar vetëm nga goja e kryeministrit. Se sa i zoti, se sa punëtor, se sa larg pamës. Të gjitha këto fjalë janë fjalë mëse të sakta e dashur Blerina. Por vjen një moment që kryeministri e ka lëshuar njeriu në vetë më të mirë. Pra, po thosha unë margaritarin e qeverisës këtij kryeministri në këto 10-12 vjet sa janë bërë. Edhe tigër edhe margaritar. Nëse do të thotë, nëse kryeministri, jo, nuk do doja ta përmendja më termin tigër sepse është pavarësisht është një epitet. Ke respekt për tigrin. Është një epitet i bukur, por nuk doja dot të okay, si më thon të sulmoj njëri që nuk mbrohet dot këtu. Le ta quajmë që ishte nëse kryeministri do mban kurorën, kështu domethënë si mbreti lakuri që ka vetëm kurorën e ku diun. Ky do ishte margaritari kryesor i kurorës së kryeministrit. Pra zotëria Ametaj. I cili ka mbajtur një intervistë shumë të gjatë ku ka thënë ndër të tjera fjalia që u bë edhe virale pak a shumë, ishte fjalia që thoshte kryeministri të merret me punën e vet dhe të mos bëj gjyqtarin. Të bëj atë që di të bëj më mirë. Të bëj atë që di të bëj më mirë. Dhe pyetja ime nuk është nuk ka të bëj me gjyqtarin, ka çfarë është ajo gjë që di të bëj më mirë kryeministri? E po nuk përgjigjet dot pra Arben Ametaj, margaritari, se nuk e kemi këtu. Dhe as si ta bëjmë që të marrin vesh kush vallë e di në këtë vend se cila është gjëja që bën më mirë kryeministrin përveç Facebookut. Ai ka thënë kryeministrin, por ajo që ka bërë kryeministri në 18 vitet e fundit është pikërisht kjo gjë, ka dhënë sentenca për këdo dhe për çfarëdo lloj situate, kështu që nuk e kuptoj pse Zoti Ametaj i bën çudi tani. Dhe nuk ka dëgjuar kur më parë diçka apo një qëllim të ngjashëm. Megjithsesi, mua kjo më ngjan një situatë deja vu, Kolo.
Po mblidhet Big Brother i burgut, domethënë. Po mblidhet qeveria. Mblidhet burgut një nga një, siç ishte edhe një meme e Lolitës. Po mblidhet një nga një, po ndër frazat e tjera për shkakun se po lexoj gjithë të transkriptuar gjithë intervistën, po lexoj gjëra të tipit nuk kam fjetur unë. Si nuk ka fjetur? Pra akuzohet që ka fjetur me kartën e paguar nga ai inceratorëve. Nuk ka ndenjur zgjuar. Domethënë gjithë ato lekë që ai të rri zgjuar në një hotel super luksoz.